Do të flasim për institucionet e reja të reformës në drejtësi. Kemi disa shifra që vinë kryesisht nga KPK-ja, nga që quhet shkalla e parë e personave të gjyqtarëve dhe prokurorëve nga 800 që ka pasur trupa e drejtësisë, aktualisht janë 250 që kanë kaluar në filtrin e Vetingut, 99 e kanë humbur betejën me verifikimin e pasurisë së tyre dhe rreth 10 a 15 mund të jenë të dorëhequr, por nuk i kemi shifrat e sakta. Gent Ibrahimi, faleminderit që je këtu. Ne po ndjekim rregullat e reja të Covidit dhe nuk takohemi, ruajmë distancën fizike. Kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Jemi 4 vjet nga miratimi i reformës në drejtësi. Bashkë kemi bërë emisionet pa filluar ende reforma, kemi folë për nevojën për ndryshimet kushtetuese, më pas që dolëm tek ajo kushtetut që tashmë ka në trupin e saj institucionet e reja të drejtësisë, por për shembull SPAK nuk e ka ende numrin e prokurorëve që duhet kishte 15. BKH-ja nuk është ngritur ende. Çfarë po ndodh? Pse këto vonesa? Nuk ballafaqohem shpesh me data dhe shifra dhe ju falenderoj, sepse në fund është detyra juaj që të kujtoni kohën që kalon, numrat që ndonjëherë nuk janë aq premtues, dhe vërtet 4 vite është një kohë e gjatë. Vërtet në verë në vitin 2016 filloi gjithë kjo procedurë e stërzgjatë, filloi zbatimi i reformës në drejtësi, e cila u sankcionua nga kushtetuta, u detajua më tej me ligjet që vijuan, por janë vërtet 4 vjet, shumë çka ka ndodhur, është e vërtet që ka ndodhur më pak nga ç'pritet të ndodhte në këto 4 vite. Unë mendoj që arsyeja kryesore është mosbërja e llogarive siç duhet me kohën dhe vështirësinë që paraqet procesi i Vetingut. Padyshim që Vetingu është diçka që gjithë e kërkonin dhe në fund ne e morëm, por ndoshta askush në atë kohë nuk ishte në gjendje të parashikonte me saktësi se çfarë vështirësisht dhe çfarë fatshkore do kërkonte procesi i Vetingut. Kështu që si arsye kryesore për këtë vonesë unë do të quaja pikërisht procesin e Vetingut. A ka një mënyrë për ta përshpejtuar procesin, të shtohet trupa që bën Vetingun, apo diskutohen, sepse me këtë ritëm do të duhen dhe 15 vjet që të përfundojmë? Është e vërtet që procesi i Vetingut nuk ka pasur ritmet e pritura nga të gjithë, a duhen përshpejtuar ritmet, përgjigja s'mund të jetë verse po. Kur shtrohet pyetja tjetër si, aty pastaj mund të kemi pikpamje të ndryshme, padyshim që konsolidimi i institucioneve të Vetingut është një nga mënyrat se si arrihet tek përshpejtimi i procesit të Vetingut. Tashmë mund të themi që institucionet janë të konsoliduar, ato po veprojnë prej pothuaj 3 vitesh dhe në këto kushte njerëzit kanë fituar ekspertizën e dur, procedurat administrative kanë fituar automatizimin e dur, kështu që mund të themi që e kemi shtëruar atë shpejtësi që mund të vinte nga konsolidimi i institucioneve të Vetingut. Duhen eksploruar mënyra të tjera, me sa duket shtimi i anëtarëve të organeve të Vetingut. Pse jo? Është një opsion, mund të shihen paksa e vështirë duke pas parasysh vështirësitë në procesin e krijimit të organeve në radhë të parë, por edhe faktin që do të ishte një mundësi e re për politikën për të ndërhyrë në caktimin e njerëzve që do të shërbenin në organet e Vetingut. Unë mendoj që kjo duhet lënë me një anë për shkak të implikimeve dhe vështirësive që paraqet, por shtimi i kapaciteteve njerëzore tek organet e Vetingut, i buxhetit tyre padyshim që është një mënyrë që duhet eksploruar për të patur rezultate më të larta, me shpejtësi më të madhe nga ana e Vetingut. Mbetemi pak tek BKH-ja, Byroja për Hetimin Kombëtar. Ku jemi me krimin e saj? Faktikisht, Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka një rol episodik dhe marginal në krimin e Byros Kombëtare të Hetimit. Është vetë SPAK, pra trupa e prokurorëve, ka rolin kryesor për krimin e Byros Kombëtare të Hetimit. Kujtoj që Byroja Kombëtare e Hetimit është një trup specializuar e policisë gjyqësore, atashuar pranë trupës së prokurorëve. Procesi i përzgjedhjes, procesi i krijimit të Byros Kombëtare të Hetimit fillon me emërimin e drejtorit Byros Kombëtare të Hetimit. Kjo është kompetencia ushtron Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Pra jemi ne ata që në fund emërojmë X-in apo Y-in si drejtues të Byros Kombëtare të Hetimit. Por kujtoj që kjo nuk është kaq shumë sa ç'duket, sepse në fakt ne na paraqitet vetëm një kandidaturë dhe ne kemi drejtën për ta emëruar apo për ta rrëzuar atë kandidaturë. Nga ju vjen kandidatura? Kandidatura vjen nga vetë SPAK. Brenda SPAK-ut është krijuar një trup me 3 anëtar, 2 prej cilëve janë prokuror të SPAK, i tretë është një gjyqtar i gjykatës posaçme. Këta 3 janë përgjegjës për procesin e përzgjedhjes së kandidatëve. Është një proces i cili ka qenë përbërë nga disa etapa, janë konsumuar pjesa më e madhe e etapave. Sot që flasim, ata kanë arritur të identifikojnë një rreth të ngushtë
me 4 kandidat, dhe këta 4 kandidat janë në procesin e vetingus, që është një veting ndryshe nga i vetingu që i madh që dëgjojnë të gjithë. Është më prioritar apo është vetingu? Është më i shpejt. Është më i shpejt. Unë desha të përfitoj nga rasti të kujtoj që përveç atij vetingut të madh dhe të jashtëzakonshëm që ne shohim në ekranet e televizionit, në punën tonë të përditshme, ne kryejmë veting vazhdimisht. Qoftë Këshilli i Lartë i Prokurorisë, qoftë Këshilli i Lartë gjyqësor, SPAK në rastin e përzgjedhjes së kandidatëve për drejtues, por edhe për oficerët të Byros Kombëtare të Hetimit, është një lloj vetingu i cili konsiston në një korrespondencë me rreth 35 institucione, 35 zyra, korrespondencë e cila synon të nxjerrë në pa integritetin e kandidatëve, rregullsinë e pasurisë tyre edhe anën e tyre profesionale. Është një proces që sa i takon këtyre kandidatëve është në proces, është në vijim e sipër. Nga çasti në çast presim që mendoj që kjo është një punë që po e kryejnë ata, jo ne. Sidoqoftë ne nuk mund të jemi krejtësisht të dizinteresuar për atë çka po ndodh dhe jemi interesuar dhe ajo çka kam mësuar prej SPAK është që rreth mesit korikut ne do të kemi kandidatin e përzgjedhur prej tyre. Ky kandidat do të emërohet pastaj nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, kuptohet në rast se Këshilli e gjykon kandidatin atë të duhurin. Këtë do të pyesja, pra KLP-ja në këtë rast është vetëm një lloj roli notarizues, vetëm do ta pranojë ose jo, apo ka të drejtë ta kthej nëse nuk i pëlqen? Padyshim që ka drejt ta kthej, por mundësitë tona për ta kthyer janë gjithsesi të kufizuar, të minimizuar, sepse ne nuk kemi përfshirë në procesin e përzgjedhjes, ne nuk e dimë se si krahasohet kandidati që na paraqesin ne në raport me kandidatët e tjerë, cilët janë rrëzuar gjatë rrugës. Kështu që ajo çka do të shohim ne është vetëm nëse ka ndonjë gabim të rënd në procedurën e përzgjedhjes kandidatit, për ndonjë arsye apo tjetër është neglizhuar plotësimi ndonjë prej kushteve ligjore nga ana e kandidatit, nëse është shkelur ndonjë aspekt i procedurës, pra kemi një rol formal, mund ta quash notarizues, po të duash, ne jemi të vetëdijshëm që është një rol dytësor në këtë proces. Çfarë ndodh mbas zgjedhjes së kryetarit të byros? Atëherë fillon krijimi i Byros Kombëtare të Hetimit, edhe siç po e kuptoni, afatet fillojnë edhe shtyhen. Byroja Kombëtare e Hetimit do të ketë në përbërje të saj rreth 60 oficerë të policisë. Të gjithë këta do të përzgjidhen përmes një procedure kompetitive. Nuk ka nisur një proces paralel? Jo, nuk ka nisur, është e pamundur sepse drejtuesi... Pra do ta nisë kryetari nga momenti që zgjidhet? Në momentin që zgjidhet drejtori i Byros Kombëtare të Hetimit, ai është personazhi kryesor në procesin e përzgjedhjes së anëtarëve të Byros Kombëtare të Hetimit. Është procesi i përzgjedhjes, është procesi i vetingut të tyre, që kryhet përsëri. Sa mund shkojnë në pritshmëritë që janë bërë? Përzgjedhja e 60? Unë jam bërë pak famkeq sa i takon parashikimeve të dështuara. Nuk doni të jepni më afate kohore? Jo, nuk duaj që ta mbyll bisedën kështu, sepse edhe unë ashtu si ju jam interesuar për të kuptuar se çfarë do ndodhi dhe ku do të ndodhi. Por këto parashikimet që unë bëj her pas here, që i kam bërë her pas here në të kaluarën sa i takon krijimit të SPAK-ut, zgjedhjes prokurorit të përgjithshëm, kanë qenë të kushtëzuar nga ecësuria e procesit vetingut. Edhe unë nuk mund të bëj vetëm një projekcion të përafërt të kësaj kohe, por sidoqoftë mund të them që përpara fundit të këtij viti ne do ta kemi Byron Kombëtare të Hetimit në punë. Në mos të gjithë strukturën prej 60 oficerësh, të paktën një pjesë të rëndësishme të saj duhet ta kemi në punë përpara fundit të vitit. Përpara fundit të këtij viti. Dhe mund të quhet në momentin kur ngrihet BKH dhe kemi dhe SPAK-un me pritshmërinë që të përfundojnë edhe të gjithë të 15 prokurorët, që drejtësia e re nis të ecë me këmbë të veta me këto dy institucione, apo do të penalizohet për faktin që nuk është ende gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë? Jo, besoj që ato janë kushtet mjaftueshme që, siç e thatë ju, drejtësia e re të fillojë të ecë me këmbët e veta. Unë shpresoj që të jem gjithmonë më pak i kërkuar nga mediat në lidhje me çështje që kanë të bëjnë me funksionimin e SPAK të Byros Kombëtare të Hetimit. Është e vërtetë që këto institucione janë supozuara të jenë të vetë organizuara, të vetë qeverisura dhe të përgjegjshme vetë përballë publikut, përballë kuvendit, por edhe përballë Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Padyshim që ne gjithë shpresojmë që SPAK në momentin që gjitha kushtet e kërkuara nga ligji, po edhe objektivisht për mirë funksionimin e tyre, në momentin që gjitha kushtet janë shtruar, janë ezauruar, të fillojë të funksionojë me kapacitet plot. Nuk më pëlqen të jem apologjetik, shfaqësues në raport me ta, por më duhet të them gjithsesi që ne ende nuk i kemi mbaruar gjitha detyrimet
tona. Çfarë detyrimesh nuk janë përfunduar? Sepse SPAK ka tashmë 6 muaj që ekziston, por nuk është parë ndonjë rezultat spektakolar. Mos ndoshta kishim rritur shumë pritshmëritë të këto institucionet e reja, përfshi dhe SPAK. Mundet, ndoshta SPAK mund të kishte qenë pak më i zhdërvjellët në marrëdhëniet me publikun. Unë besoj që objektivisht SPAK ka më pak se 6 muaj, duhet llogarisnin këtu edhe kufizime të tjerë dhe gjatë këtyre 2 muajve të fundit, sidoqoftë çdo strukturë e re që krijohet ka nevojë për mbështetje, ka nevojë për besimin e opinionit publik. Dhe ndoshta besimi i opinionit publik mund të ishte ushqyer pak më mirë nga SPAK. Por duke lënë mënjan këtë, që është një çështje taktike, në thelb unë mendoj që SPAK ende nuk mund gjykohet për performancë të ulët, të mesme apo të lartë, që nuk është rasti, siç e thatë ju në këtë rast. Ka ende shumë detyrime që rëndojnë mbi kuvendin, mbi Vetingun, mbi Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Çfarë detyrimesh ka kuvendi ndaj SPAK-ut? Kuvendi ka detyrimin për të rishikuar pagën e SPAK. Përsa kohë që SPAK nuk ekzistonte ende, kemi qenë ne Këshilli i Lartë i Prokurorisë që jemi bërë, si të thuar, sponsor të nevojës për të rritur pagat e SPAK. Ne kemi qenë kontributorët e një projekt një amendamenti në ligjin për statusin, kur kërkoi dhe rregulloi rritja e pagave të SPAK, por ky ligj u kthye nga presidenti i Republikës, jo për shkak të pagave të SPAK, nuk kishte kundërshtim për pagat e SPAK, ai kishte kundërshtim për formulën e betimit, nëse e mbani mend, sepse rreth kësaj çështje u zhvillua debati midis tij dhe Shumicës, por si thua çdo gjë njohur me të thatët, edhe në këtë rast edhe propozimi për rritjen e pagës së SPAK u la mënjan. Tashmë që SPAK është krijuar, ka marrë vetë nismën për ndryshime ligjore, kanë propozuar ndryshime në ligjin për SPAK, janë ca ndryshime të cilat duhet të bëhen. Gjithë ne jemi koshient për rëndësinë e veçantë të kësaj strukture. Ne kemi pritshmëri shumë të mëdha në raport me atë strukturë, padyshim që edhe ne si shoqëri duhet bëjmë pjesën tonë. Kjo i takon ta bëjë kuvendi. Ne si Këshilli i Lartë i Prokurorisë duhet bëjmë të mundur plotësimin e strukturës së SPAK. Është e vërtetë që ne i kemi përzgjedhur ata 15 prokurorët që do duhet shërbejnë SPAK, por këta, si thua, që kanë kaluar procesin e Vetingut në faza të ndryshme me shpejtësi të ndryshme, edhe ne pritëm deri në fund të dhjetorit, kur patëm më në fund një numër të arsyeshëm për të filluar punën, ende nuk jemi në gjendje ta plotësojmë organikën prej 15 prokurorësh. Ky është një vendim që kemi marrë ne, që SPAK duhet të ketë 15 prokurorë. Apo ju mungon, pse nuk jeni në gjendje ta plotësoni? Sot që flasim në SPAK shërbejnë 12 prokurorë nga 15 që është struktura e tyre. Një strukturë që kemi vendosur ne. Në të ardhmen këtë strukturë nuk do të vendosim më ne Këshilli, por vetë SPAK në marrëdhënie drejt për drejta me kuvendin do të vendosi për strukturën dhe organikën e SPAK. Pra do jenë 15, do jenë 20, do jenë 18, është puna e tyre. Ne kemi qenë ata që kemi marrë vendimin e parë, duke qenë se nuk kishte kush ta merrte tjetër. Ne kemi përzgjedhur 15 kandidat, disa prej tyre nuk e kanë kaluar Vetingun, disa janë ende në procesin e Vetingut, dhe në këto kushte ata janë detyruar të shërbejnë me një organik nën atë që është parashikuar në strukturë. Zoti Ibrahimi. Ka detyrime tjera që janë ende në proces. Krijimi i byros është faktori kryesor që është ndërlidhur. Dhe pastaj padyshim që ka dhe probleme më të vogla që ndoshta nuk është vendi për të mbështetur publikun tuaj, por sidoqoftë çështje që kanë të bëjnë me ambientet, me pajisjet, me buxhetet, janë ende çështje që nuk kanë marrë trajtim të dur. Që sigurisht ndikojnë pastaj në rezultatin e hetimit dhe të gjithë veprimtarisë tyre. Prap tingëllova shfaqësues në raport me SPAK, megjithëse nuk e kisha si qëllim ta bëja, por me sa duket ne jemi ende në pozita paternaliste me këtë strukturë që është ende në fazat e hershme të ekzistencës së saj. Zoti Ibrahimi, keni pasur mundësi të bëni edhe një reflektim të reformës, të mënyrës si u bë reforma, çfarë u përfshin ju vetë keni konsumuar tashmë gjysmën e mandatit tuaj. Nëse do të ishit në pozitë që ishit më parë, ju keni qenë një nga bashkëhartuesit, jeni marrë me pjesën se si çfarë është futur në reformë tek institucionet dhe mënyra si janë ndërtuar ato. A do të kishit bërë diçka ndryshe me këto që dini sot? Patjetër, është një pyetje me vend kjo që shtroni. Paradoksalisht nuk kam menduar më shumë për reformën atëherë kur nuk isha pjesë e strukturave të drejtësisë së re. Tani që jam këtu, kam një fokus veprimi më të ngushtë edhe jam i përqendruar 100% atje, dhe ndonjëherë më shpëtojnë zhvillimet që në fusha të tjera, me gjykatën kushtetuese, me Këshillin Lart Gjyqësor, me Inspektorin Lart Drejtësisë. Nuk mund të them që jam i painformuar kursesi, por për të kthyer te pyetja juaj, do kishim bërë ndonjë gjë ndryshe. Unë vazhdoj të besoj në mënyrë fanatike tek fakti që arkitektura e sistemit tonë drejtësisë, arkitekturë që u konceptua
me kushtetutën e vitit 2016 është e shkëlqyer. Nuk ka të dytë në Evropë, sa i takon nivelit mendimit dhe thellësisë mendimit që ka paraprirë këtë konfiguracion, këtë strukturë, këtë arkitekturë sistemi tonë drejtësisë. Pa nuk keni dyshime se është një arkitekturë e mirë në letër, po e pamundur për të zbatuar, duke pasur parasysh dhe burimet njerëzore, kapacitetet, kriteret që janë vendosur, kriteret për të kaluar vetingun, janë thuajse të pamundur për të kaluar, duke pasur parasysh dhe nga cila Shqipëri vinim, nga Shqipëria e mospagesës taksave, nga Shqipëria informale, etj. A duhet i kishit marrë parasysh këto që atëherë? Patjetër, çdo gjë që rezulton që nuk ecën me ritmin e dur dhe me cilësinë e dur, do duhet të jetë, si thua, dëshmia përfundimtare e faktit që nuk është menduar aq mirë sa duhet kur janë bërë planet. Kështu që unë pra Isam Takon mund të pranoj përgjegjësinë për këtë pa problem. Por ajo çka mund të them është që mënyra se si zbatohet një koncept, siç është koncepti që qëndron në themel të sistemit tonë drejtësisë, kompromentohet pjesërisht nga imperfeksionet në fazën e konceptimit, por më shumë se kaq nga imperfeksionet në fazën e zbatimit. Ju me drejt përmendni që mos ndoshta kemi ngritur shumë lart stekën dhe këtu në Shqipërinë tonë që vjen nga informaliteti vërtet nuk ka njerëz që t'i arrijnë këto standarde kaq larta, standarde që janë menduar të zbatohen vende me ekonomi të stabilizuar, me demokraci të stabilizuar prej shekujsh. Po, mund të ishte një përgjigje për këtë pyetje, por nga ana tjetër, kushtetuta nuk ka qenë kaq exigjente në këtë rrafsh. Pra, kur ka ardhur puna për kërkesat, për të justifikuar pasurinë, për të justifikuar origjinën e të ardhurave të tua, kushtetuta thot shumë qartë që në mënyrë që një magjistrat të mos arrit të kalojë vetingun, do duhet që ai të ketë një pasuri 2 herë më të madhe se sa ajo që arrin të justifikojë me letra. Pse është bërë kjo? Është një indulgjencë nga ana e kushtetutbërësit? Jo, nuk është një indulgjencë, është një vedije për realitetin në cilin ne jetojmë. Një shoqëri në shkallë të madhe informale, ku jo çdo transakcion që ne kryejmë është justifikuar me letra. Pra, kjo vedije e kushtetutbërësit në fakt nuk është zbatuar, nuk është mbajtur parasysh në zbatim. Për pasojë, unë mendoj që ne kemi... Do të thënë është ligj i gabim, po thonë. Nuk do nxjerr fjalën gabim nga ju sot e kuptova këtë, po duhet ka shkuar në një drejtim tjetër. Domethënë, nuk e di sa i qartë ishte kjo indulgjenca në thonjza, kjo vedia e kushtetutbërësit për të qenë disi më të relaksuar në përkimin e këtyre standardeve, duke parashikuar me drejt që do thosha unë, që në rast se dikush ka një pasuri më të madhe sa 2 fishi i asaj që arrin të justifikojë, pra unë justifikoj 100. Nëse kam 199, do duhet të kaloja vetingun. Këtë ka thënë kushtetuta. Dhe kjo do të ishte një mënyrë praktike për të kaluar këto vështirësitë që vetiu kemi ne si shoqëri me ekonomi jo formale. Por në praktik nuk është mbajtur parasysh ky parashikimi i kushtetutës, prandaj kemi gjithë vështirësi për të siguruar numrin e mjaftueshëm të kandidatëve. Thatësira me cilën u ballafaqua KED kur erdhi puna për të përzgjedhur kandidatët për gjykatën kushtetuese është arsyeja e parë dhe e fundit për dështimin në përzgjedhjen e gjykatës kushtetuese. Imagjinoni të kishte pas një burim të mjaftueshëm kandidatësh, cilët plotësonin kushtet, këtë do të ishte më e lehtë puna dhe do të kishim sot padyshim 6 anëtar të gjykatës kushtetuese. Po sa mundur ishte që të mos ishte kjo thatësirë, se ju e njihni Shqipërinë, njihni juristët e mundshëm që plotësonin kriteret. Unë mendoj që organet e vetingut janë përgjegjëse për interpretimin e asaj dispozite të kushtetutës, që përsëris edhe një herë, që thotë që në rast se ti ke më pak se 2 fishi i pasurisë që arrin të justifikosh, do duhet të kalosh vetingun. Ato nuk e kanë interpretuar kështu. KED është e lirë të bëjë një interpretim të kësaj dispozite në mënyrën e vet. Pra në rast se organet e vetingut janë treguar më eksigjente se ka mandatuar kushtetuta sipas gjykimit tim. Më katolik se papa. Po doni, KED nuk kishte pse ta bënte këtë. Por ndërkohë ata që janë kandidat të mundshëm për gjykatën kushtetuese nuk e dinë se çfarë standardi i pret. Nuk e dinë se KED do ta zbatojë këtë standardin më indulgjent apo do zbatojë standardin më exigjent. E në këto kushte besoj që kjo ka përcaktuar edhe thatësirën në prurjet në kandidat. Zoti Ibrahimi, a mendoni se ka pasur një tendencë në zbatimin e vetingut paktën për t'i shkarkuar përmes procesit vetingut gjyqtarët, nisur dhe nga perceptimi se pjesa më e madhe e gjyqtarëve dhe prokurorëve ishin korruptuar?
Nuk e besoj këtë. Padyshim që perceptimi bën të vetën, por në llogaritë fundit, procesi i vetingut është një proces i rregulluar në mënyrë të imët procedurale, që ofron garanci maksimale sa i takon të drejtave të atyre që janë subjektet të procesit vetingut, gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në këto kushte, tendenca edhe po që në kokën tënde si antar i vetingut është shumë vështirë të materializohet në vendimarrje. Unë duhet të them edhe diçka tjetër, që unë kam një vlerësim shumë të lartë për organet e vetingut për atë çka kanë bërë. Pavarësisht se vazhdoj të them që një efekt ansor negativ i punës tyre ka qenë interpretimi tepër strikt i dispozitës kushtetuese për dyfishin e pasurisë. Ky është një efekt ansor negativ. Kam një vlerësim maksimal për punën e tyre, sepse ata janë shqiptarë që arrin të ndëshkojnë shqiptarë. Tani unë jam antar i një organi vendimarrës ku ne marrim mendime për statusin e prokurorëve, për emërimin e tyre, për shkarkimin e tyre, për transferimin e tyre. Dhe të jeni të sigurt që është shumë e vështirë të marrësh vendime për statusin e një individi. Ne jemi poroz nga ana kulturore sa i takon aftësisë së botës jashtme për të na influencuar. Në këto kushte, të arrish që të largosh nga sistemi gjysmën e gjyqtarëve dhe prokurorëve është një merit shumë e madhe e organeve të vetingut. Ato kanë arritur të fusin një kulturë të re të veprimit të ligjit mbi mes nesh. Pra shqiptari që zbaton ligjin mbi shqiptarin është një risi shumë e madhe dhe këtë duhet t'ia dim për nder vetingut. Por i monitoruar nga ndërkombëtarët. Patjetër, i monitoruar ndërkombëtarët. Sidoqoftë, ju kujtoj që nuk i merr ONM-ja vendime, do ONM-ja po ndjek seancat me laps me letër dhe ka në dorë vetëm të flasë. Dhe më pas ndikon në KPA, kur vjen puna te kapeli. As KPA nuk ndikon. Ka vetëm të drejtën që të bëjë të mundur ankimin. Do me thënë, monitoruesit ndërkombëtar nuk duhet t'i fetishizojnë. Ata janë shumë të rëndësishëm, janë padyshim një nga arsyet e suksesit vetingut në nivelin e goditjes të shkeleve të ligjit nga ana e gjyqtarëve dhe prokurorëve, por vendimet janë të shqiptarëve, i marrin ata. Kështu që në këto kushte duhet të jemi krenar për këtë. Ajo që kam vjen keq për organet e vetingut janë dy gjëra. Ajo që thash, pra që kam bërë një interpretim tepër strikt të kërkesës për dyfishin e pasurisë, dhe tjetra është që në disa raste kanë goditur persona cilët kurse si nuk kanë asgjë të përbashkët me korrupsionin dhe mungesën e integritetit, dhe në këtë mënyrë kanë diskredituar në një masë caktuar procesin. Antoneta Sevdari, padyshim, është një nga. Këta nuk duhet të futem në shumë raste, por me që ju po mashtroni pyetjen kështu, duhet të jap sigurinë atyre që më dëgjojnë që nuk flas në tym, por që kanë parasysh persona konkret, kur them që në raste konkrete vetingu ka shkarkuar simbole të integritetit në radhët e magjistratëve. A ka zbatuar dy standarde vetingu në vlerësimin e kritereve dhe kalueshmërisë apo jo? Jo, në fakt, ka qenë konsistent në zbatimin e standardeve, qoftë edhe të ati qoftë edhe në mosmarrjen parasysh të kërkesës ligjit për dyfishin e pasurisë. Ka qenë konsistent, vetingu ka qenë shumë konsistent. A keni ju informacione apo dyshimet se kanë qenë presion politik organet e vetingut për vendimarrje të caktuara? Shikoni, thash pak më parë në një kontekst tjetër që ne shqiptarët në përgjithësi jemi poroz dhe përsëri shpresoj që kuptohet kjo fjalë nga ata që dëgjojnë, jemi të depërtueshëm pra nga influencat. Influencat që vijnë nga miqt, nga politika, nga biznesi, ndonjëherë dhe nga influenca që vjen si rezultati i korrupsionit. Pra ne jemi një shoqëri që e kemi këtë veçori jo të mirë për fat keq. Kështu që unë nuk përjashtoj mundësinë që në raport me organet e vetingut, ashtu si në raport me Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe çdo institucion tjetër në sistemin e drejtësisë, të ushtrohen influenca nga burime të ndryshme, por ju siguroj që këto influenca për shkak të procedurave që ne jemi të detyruar të ndjekim, për shkak të kushteve eksigjente të cilat duhet të plotësojnë kandidatët, nuk janë kurrë vendimtare. Unë ju siguroj sot ju që asnjë burr në Shqipëri, cili është burri më i përshtatshëm sot në Shqipëri sipas jush? Nuk mund ta them këtë. Po themi, në pushtetin ekzekutiv, kryeministri, kemi parlamentin, kryetari i parlamentit, kemi presidentin. Nëse ai burr sot vendos që dikush do jetë diku, mund të bëjë të tjen, por kjo nuk është kurse si vendimtare. Ju personalisht keni pasur presion politik? Meqense dhe opozita ju ka sulmuar për shkak lidhjeve familjare,
ju ka kompleksuar në këtë drejtim për të qenë më i favorshëm me majorancën? Nuk mund të bëj sikur këto gjëra vinë anash pa pasur ndonjë efekt. Padyshim që unë mundohem ta kontrolloj atë që ju e quajtë kompleks. Mendoj që ja kam dalë, por padyshim që është një formë presioni, të cilën duhet ta administrosh. Në radhë parë personalisht, pastaj edhe në nivelin e institucionit ku ti shërben. Po nga majoranca keni pasur presion? Presioni jo, padyshim që ata janë politikanë dhe ata përpiqen të influencojnë, ata përpiqen të projektojnë mendimet e tyre në çdo rrafsh të jetës, edhe në përzgjedhjen e kandidatëve. Këto vinë në formën e opinioneve, të cilat ne e kemi gjithë kapacitetin për t'i administruar, siç e thash, për shkak të procedurave që jemi të detyruar të ndjekim, edhe për shkak të kushteve ekzigjente që duhet plotësojnë kandidatët. Këto kushte askush nuk mund të bëjë ditën natë dhe natën ditë. A ka njerëz në KLP në gjykimin tuaj që nuk meritojnë të ishin aty ose mund të kishte më mirë? Shiko, pjesës së parë të pyetjes nuk mund t'i përgjigjem sepse në fund fundit kush jam unë jam një ndër ata. Po pjesës së dytë, a mund të ishte më mirë? Padyshim që po, padyshim që po. Unë dua të kujtoj që ne gjithë ne anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ne që vim nga radhët e laikëve, pra ne jo prokurorët, jemi përzgjedhur gjithashtu në kushtet e një furnizimi të pakët me kandidat. Procesi përzgjedhjes që është zhvilluar në radhët e pedagogëve, në radhët e avokatëve dhe në radhët e shoqërisë civile ka qenë problematik sa i takon prurjes së pakët. Edhe e dyta, në fund fare, kishte problemi i parë, problemi jo i vogël, sepse në arso kishte një prurje më të madhe, kishte më shumë zgjedhje, më shumë cilësi. Dhe problemi i dytë që kur ne më në fund shkuam në kuvend, edhe kuvendi duhet të ushtronte të drejtën e tij për të zgjedhur midis nesh, kuvendi nuk e ushtroi të drejtë për shkak të opozitës. Opozita nuk e pamundsoi zgjedhjen në fund dhe gjithë ne u zgjodhëm me short. Edhe unë jam zgjedhur me short. Kështu që shorti ka meritën e kufizimit të mundësisë për ndikim politik, por nga ana tjetër lë për dëshiruar kur vjen puna tek përzgjedhja më të mirëve. Kështu që këto kushte po, mund të kishte pas zgjedhje edhe më të mirë. A mendoni se u bë gabim duke i lënë shteg shpëtimi i prokurorëve dhe gjyqtarëve që thjesht jepnin dorëheqjen? Jetojmë në një, po, patjetër, kjo unë e kuptoj që parë nga jashtë mund të duket si e pa drejtë që dikush që me gjas është korruptuar për gjatë viteve të karrierës së tij si prokuror apo si gjyqtar, thjesht për faktin që ka mençurinë të japi dorëheqjen shpëton nga çekani i ligjit. Por duhet kujtoj që si në çdo aspekt tjetër të jetës, edhe këtu duhet bërë llogaria me realitetin. Duhet bërë një ekonomi, nëse mund të flas në këtë mënyrë, një ekonomi në mënyrë që sistemi të arrit veprojë me të tjerët që nuk dalin më njanë. Por nga ana tjetër, këta njerëz që shpëtojnë nga veprimi i Vetingut, nuk shpëtojnë nga veprimi i ligjit penal. Kështu që do të ndodhë, se nuk kemi parë në një rast se të ndodhur, se ndërkohë edhe gjyqtarët aktual, për shembull që janë ende në detyrë, mund të dorëhiqen në një moment kur fillon procesi Vetingu, por ndërkohë po japin vendime që ka frikë se mund të ketë abuzim ndër to. Patjetër, domethënë dorëheqja e tyre natyrisht i përjashton nga veprimi i ligjit Vetingut, por nuk i përjashton nga veprimi i ligjit penal. Jo më larg se disa ditë përpara, SPAK ka hapur procedimin penal për 10 ish gjyqtarë dhe prokurorë, pavarësisht se ata tashmë janë jashtë sistemit për shkak të veprimit Vetingut. Në fakt, është situata paksa e ndryshme, sepse ata nuk e kaluan Vetingun dhe kjo është një piknisje për SPAK-un që të shikojnë se ka element veprës penale. Kjo gjithmonë është një rast tjetër, por të gjithë janë të lirë që të bëjnë një kallëzim SPAK për këta subjekte. A është normale që të mbetemi kaq gjatë pa gjykatë kushtetuese dhe gjykatë të lartë në një vend si ky yni me kaq shumë polaritet politik dhe kur vendimarrja e gjykatës kushtetuese ka qenë jetike në momente të caktuara? Ju e dini vetë përgjigjen e kësaj pyetje, madje edhe ata që na ndjekin, përgjigja s'mund të jetë vetëm se jo, është katastrofike që ne sot veprojmë nga mungesën e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë. Sidoqoftë, unë mendoj që ne jemi futur një rrugë e cila është e mundimshme, e cila ka kosto, dhe për mua kostot kryesore, në radhë parë janë kostot që pësojnë njerëzit, cilët nuk arrin të marrin drejtësinë kohën e duhur në dyert e gjykatave, por është një rrugë e cila do të na shpjerë drejt zgjidhjeve me themel dhe zgjidhjeve të qëndrueshme për një afat të gjatë. Kështu që është një kosto që
do duhet ta mbajmë edhe pak me durim për të shpërbyer më tej pastaj me sistem funksional dhe drejt. Vetëm se drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar, a? Si mund mos e thoshe këtë? Si mund mos ta thoja unë këtë. Presidenti Meta ka hartuar një draft marrëveshje me disa pika ku përfshihet reforma në drejtësi. Një prej tyre është dhe përcaktimi një harte të prokurorive dhe gjykatave të rrethit, të cilat në fakt ka nevojë urgjente për prokuror për shkak të mungesave që ka sjell Vetingu. Ju e keni këtë hartë dhe a ka mjaftueshëm kandidatura për plotësuar prokurorit? E vërteta është që kjo hartë, pavarësisht se në listën e presidentit është një detyrë që i lihet Këshillit të Lartë gjyqësor dhe Këshillit të Lartë prokurorisë, në fakt është detyrë e Këshillit të Lartë gjyqësor, sepse sistemi është ndërtuar në mënyrë të tillë që prokurorit janë të vendosura pranë gjykatave. Pra vendimet se ku do të jenë gjykatat janë vendimet e para, dhe këto vendime i merr Këshilli i Lartë gjyqësor, ne thjesht përshtatemi. Sidoqoftë, padyshim që ne si Këshilli i Lartë i prokurorisë jemi të informuar për atë çka po ndodh, di që ata janë në fazë të avancuar të procesit dhe së shpejti do e kemi hartën gjyqësore, ku ne si Këshilli i Lartë i prokurorisë vetëm e zbatojmë, nuk kemi, japim një opinion edhe zbatojmë vendimin e tyre. Ka të ngjarë që të ketë probleme me personelin gjyqësor dhe prokurorial për shkak të rrallimit të numrave si rezultati i veprimit të Vetingut. Ne sot shohim që ka zyra të prokurorisë në përrete që nuk kanë ngarkesën e dur, janë të paktën 4 zyra në Republikë që nuk e justifikojnë ekzistencën, ato do duhet të atashohen pranë zyrave më të mëdha. Ky informacioni juni padyshim që është në dispozicion Këshillit të Lartë gjyqësor dhe ata do e marrin parasysh, besoj, kur të vi fjala për vendimin për hartën gjyqësore. Ata mund të marrin një vendim i cili do të sjellë parashikoj do të marrë një vendim do të sjellë reduktimin e numrit të gjykatave të apelit. Kjo që për dy arsye, qoftë për të garantuar një koherencë më të madhe në vendimarrje në këtë nivel, pra që jo njëra gjykatë goshtës, tjetra patkojt, sa më shumë konsistencë në marrjen e vendimeve, por nga ana tjetër do duhet të mbajmë parasysh edhe, siç e thash, rrollimin e numrave të gjyqtarëve. Kështu që do të jetë një vendim pjesërisht detyruar. Meqense jemi këtu dhe meqense folëm për vështirësitë që ka hasur Vetingu, kohët e zgjatur, ndoshta edhe kriteret për ta kaluar, a mos ndoshta ka ardhur koha të ndryshohen ligjet në mënyrë që të paktën të krijohen institucionet? Duket se ka shpeshherë iniciativa herë të zëshme, herë bëhen të pazëshme, kur gjën ambasadorin amerikane që flet për tentativa për të vrarë reformën drejtësi, bëhen më të heshtur. A është tabu prekja e ligjeve të institucioneve që kanë dalë nga reforma drejtësi? Ligjet janë prekur në vimësi gjatë që nga viti 2016 e këtej. Ne çdo ditë në zbatimin e ligjit shohim probleme, shohim paqartësi, shohim kundërshti, por natyrisht nuk mund të nisesh nga gjërat vogla për të kërkuar një shikim të ligjit sa herë që lind nevoja. Ne të paktën në Këshillin e Lartë prokurorisë po bëjmë një punë disi më sistematike dhe mendojmë që në fund vit do të kemi një projekt me amendamente që diktohen nga situata që është të këtij lloji dhe nga situata. Pra nuk është një problematik ndërhyrje në ligj. Ajo çka unë shoh problematike është ndërhyrja në kushtetutë. Ajo mendoj që është një ndërhyrje e panevojshme, sepse unë vazhdoj të besoj tek mençuria e arkitekturës institucionale që ne kemi zgjedhur dhe me një kosto shumë të lartë politike. Unë shpresoj që shqiptarët nuk do i votojnë ata politikanë që fusin duart në kushtetutë për të ndryshuar sistemin e drejtësisë, cilin me aq brohoritje miratuam 2016. Ju keni informacion që ka iniciativa për të ndryshuar kushtetutën? Jo. Ose takon reformës në drejtësi? Jo. Por do ta përjashtoni. Pra kjo gjë do ta përjashtoj duke pas parasysh panevojshmërinë e një lëvizje të tillë edhe koston shumë të lartë politike të atyre që do guxonin ta ndërmerrnin një lëvizje të tillë. Po ndonjë djeni informacion nga erdhi shqetësimi i ambasadores Jurikim në lidhje me tentativat për ta vrarë reformën? Jo, më vjen keq. Nuk keni informacion për këtë. Do ta mbyllim me pak nota optimizmi apo s'ka vend për optimizëm? Patjetër. Unë nuk e di, në fund fare do jepni ju gjykimin se si tingëllova, më shumë optimist apo pesimist. Unë mendoj që reforma në drejtësi do të jap rezultate dhe është e pamundur të mos jap. Mënyra se si është konceptuar sistemi, ndarja e roleve, alokimi i burimeve njerëzore, opozicioni i lehtë midis aktorëve të ndryshëm brenda institucioneve, po edhe nga institucionet e tjetri, janë zgjidhje optimale sa i takon organizimit të sistemit. Në këto kushte unë mendoj që sistemi do të jap, patjetër do të jap rezultat. Ne duhet kemi edhe pak durim. Nuk e di si do ju duket, po t'ju them se mua më tingëlluat realist.
Faleminderit që ishte në studion në Livanau, në Euronews Albania me Gent Ibrahimin, kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Faleminderit për vëmendjen.